nderuar shikues, mirëmbrëma. Kosova nga sot ka hyrë në fazën e formimit të ushtrisë së saj, me çka do të rrumbullaksohet edhe një çështje tjetër me rëndësi historike për konsolidimin e shtetit. Kjo çështje jo në pak raste ka shkaktuar përplasje në skenën politike, por sot ishte ndryshe. I gjithë spektri politik në vend, përjashtuar listën serbe, u bë bashkë për miratimin e 3 projektligjeve që avancojnë mandatin e FSK-s në ushtritë Kosovës. Kjo ushtri do të vazhdojë të quhet Forcë e Sigurisë, pasi për ndryshimin e emrit të saj nevojiteshin ndryshime kushtetuese që kërkonin 2/3 e votave të deputetëve të komuniteteve, të cilët tash sa vjet nuk u bindën. Alternative këtij ngërçi ishin avancimi i statusit të FSK-s përmes miratimit të këtyre 3 projektligjeve. Të nderuar shikues, do të flasim për këtë temë me këtë panel të ftuar në SHESH, pra në këtë emision, por këtu janë vetëm gjysma panelit, pasi gjysma tjetër për shkaqe nga më të ndryshmet, ministri i FSK-s, të nderuar shikues, zoti Rustem Berisha, nuk ka ardhur ende, nuk e di nëse ka vendosur të vijë apo jo, por deri në këto çaste nuk e kemi në studio, dhe si përpasoj dhe deputeti vetëvendosur zoti Recep Selimi u largua nga ky panel pasi që tha se ai ka ardhur për të ballafaqur edhe me ministrin e FSK zotin Berisha. Megjithatë, ne do të vazhdojmë të flasim për këtë temë me zotin Haxhi Shala, kryetari i Komisionit Parlamentar për Miqësinë e Forcës së Sigurisë, zoti Shala, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Mirëmbrëma. Zonin Besa Kabashi Ramaj, mirë se erdhët zonja Kabashi Ramaj në këtë panel. Gjithashtu do të kemi një lidhje tjetër të drejtë për drejtë me komandantin e Forcës së Sigurisë, zotin Raman Rama, si dhe një kyçje tjetër të drejtë për drejtë me Brukselin për të marrë agimet atje nga korrespondentja jon Gjeraqina Tuhina, e më pas dhe një material nga Beogradi përgatitur nga korrespondentja jon Ana Mari Repiç. Nisim me juve, zoti Shala, sot pra nisi edhe zyrtarisht procesi i transformimit të FSK-s në ushtritë Kosovës. Cilat janë hapatutje, çka tutje në vazhdim, përpos procedurave normalisht në kuvend? Fesim faleminderit. Po më keq që paneli ka mbetë në gjys, po si do të qoftë, do të mundohem bashkë me Besën që ta plotësojmë, sepse ndoshta edhe me Besën do të jemi jashtëzakonisht të informuar rreth këtij procesi. Prej fillimit. Faleminderit që nuk u largua dhe ju dy. Transformimi i FSK-s nuk ka filluar nga sot, por transformimi i FSK-s ka filluar qysh herët, sepse është punuar për të ardhur deri në ditën sot, ku jemi sot. Po ajo që sot më gëzoi fakti sepse në Parlamentin e Kosovës të gjitha forcat politike kanë dakord e dhanë votën pozitive për transformimin e FSK-s, që kjo të bën më gëzu. Ishte i rrallë në fakt ky moment. Edhe para qytetarëve, por edhe para fakturit ndërkombëtar, se kur është puna çështja madhore, din bëhet bashkë spektri politik. Kjo është me rëndësi më shumë se sa pjesa e tjetër. Për jashtim lista serbe që jeni të informuar ju dhe opinioni juaj se nuk kanë nejtë, kanë arsyet e veta, kanë politikat, por nuk mund të themi që lista serbe, serbet nuk janë dakord, se qytetarët serbe janë dakord, sepse në sondazhin e fundit që kam ndëgjuar nga një hulumtim që kanë bërë një agjencion, dul se qytetarët e Republikës Kosovës me komuniteti serb është dakord për formimin e Forcës së Sigurisë Kosovës, sepse Forca e Sigurisë Kosovës në shumë raste, si në zjarre, në vërshime, në shumë ju ka dalë në ndihmë edhe qytetarëve serb. Qytetari serb veç e ka prek Forcën e Sigurisë Kosovës në ndihmë. Kush është meritori për këtë gjendje sot që jemi në transformimin e FSK-s? Unë mendoj që më meritor se ushtarët, në oficerët edhe oficerët e FSK-s, askush nuk është. Pa marrë që shumë shoh në për Facebook ka një betejë të asaj se për të gjetur pra se kush është meritori. Ka një betejë të politikanëve, të liderëve të shtetit, por edhe të partive politike për këtë punë, apo si e ke parë këtë çështje? Jo, për referu nga Facebook-ave, përshë ja e meritore, jo kë, meritor për ardhën në këtë situatë ku jemi sot që t'jenë dakord edhe spektri politik në zbashku, edhe fakturit ndërkombëtar t'jetë në një pajtim të heshtur, janë vetë Forca e Sigurisë Kosovës, janë ushtarët, janë oficerët, të cilët kanë ditë të bashkëpunojnë me faktorin ndërkombëtar dhe ata një ditë të mbështesin edhe të shohin Forcën e Sigurisë Kosovës si një partner të përbashkët në misione jashtë vendit apo kudo që kërkohet. Sot ishte miratimi në parim fakt i këtyre 3 projektligjeve ose i kësaj pakoje. Si do të procedohet tutje? Tashti mas votimit parë projektligjet, ato tash kthehen prapë në komisionin për siguri, aty
formoj grupin punës, ku në grupin punës do të jenë të gjitha partitë politike nga një deputet, edhe do ta fillojmë punën të rishqyqojmë ligjet, mangësitë e ligje, çka duhet të shtojnë, komentet të deputetëve të cilët kanë që në njëkohësisht do të organizojmë ndëgjime publike, një në Prizren ka menduar, sepse është në Prizren kemi një shumicë të pakicat të sot jetojnë atje që Bosnjak, Goran, gjithë ato, edhe një në Graçanic me komunitetin serb, ku do të shkojnë grupi punës që do të jetë nga komisioni, njëkohësisht edhe Ministria e FSK-s do të na bashkangjitet që të sqarojmë saktë si çka dojmë, edhe të marrim komentet e tyre për të futur në ligj nëse kanë ndonjë. Për çfarë periudhe kohore po flasim pra për finalizimin e miratimit të këtij procesi? Po tash ne në kuadër të rregullorës së kuvendit, moment që vjen nga qeveria në kuvendin e Republikës Kosovës, ne kemi 60 ditë si pjesë për të marrë deri në finale. Brenda 60 ditëve, pra 2 muaj, pritet që... Jo, tash nuk kanë metë edhe 1 muaj e gjysmë, sepse 2 javë vetë shkun, po për mëna 60 ditë ne duhet ta procedojmë në gjimin e dytë në parlament, të finalizojmë të proces. Faleminderit. Zonja Kabashi Rama, ju jeni marrë disa vite radhazi me procesin fillimisht të TMK-s, më pas të FSK-s, pra jeni shumë në rrjedha të kësaj situate që ka ndodhur deri tani. Si i keni parë këto projekt ligje fillimisht, pra këtë pakut ligjeve i keni analizuar, cili është komenti juaj? Në fakt, s'pari kisha dashur të thonë që kemi prit me vite një moment të tillë, edhe nuk na gëzon në fakt realizimi i një dëshire mbarkombëtare për me pas një pjesë të konsoliduar të strukturave të sigurisë vendit, ku merr pjesë edhe ushtria. Në këtë proces, siç thatë edhe ju, kam marrë pjesë edhe vetë, kam bën një pjesë teme në ekipin e shumë oficerëve dhe shërbësve civil që kanë marrë pjesë në këtë projekt madhor, që ka qenë pjesë e rishikimit strategjik sektor sigurisë në përgjithësi, pjesës cilës ka qenë edhe analizimi i strukturave ushtarake dhe çfarë duhet kemi në të ardhmen. Mbajmë që në debatin e fundit kur kemi biseduar bashkë, ke qenë kundër në fakt në ndryshimeve ose transformimit FSK-s përmes ndryshimeve ligjore. Tani jemi në këtë proces, po shohim pra që ka pas një unifikim spektrit politik, por edhe një përkrahje të faktorit ndërkombëtar. Cili është vlerësimi, çka ndodhi deri tani sipas jush, pse ndryshoi? Ju më pyetet mas pari për projekt ligjet. Projekt ligjet kanë qenë rezultat i rishikimit dhe aty janë përfshi ndryshime në ligje që kanë dalë si rezultat rekomandimeve të rishikimit. Mirë po për pjesën e FSK-s, projekt ligje që dorëzu e ka përfshi spektrin e ndryshimeve që i shkakton ndryshimi i statusit FSK-s në për të gjitha ligjet tjera, jo vetëm 3 këto që i përmendet jo, po është aty një paketë me gjitha ligjet ku influencohet, sepse FSK nuk funksionon veç vetëm, funksionon si pjesë e strukturave të sigurisë në vend. Natyrisht ndryshimi i emrit kish pas më shkaktuar ndryshime të më të mëdha. Mos ndryshimi i emrit nuk shkakton as shumë ndryshime, po prapë ka më pas ndryshime sa i përket emrit të Ministrisë së Mbrojtjes. A është ka rëndësishëm çështja e emrit FSK-s? Po është. Kështu që po du më dalë tash aty. E qartë. Domethënë kur është falë ndoshta po të ndërhyj por jo s'ka problem. Kur ka ndodhur rishikimi strategjik i sektorit sigurisë, është bo analiza e këtë sektorit sigurisë dhe është vendosur çfarë roli lun në mesin e institucioneve tjera edhe forcat armatosura. Dhe pse kemi nevojë, çfarë duhet me qenë, çfarë roli duhet me pas, çfarë misione duhet me pas, si duhet më duk. Dhe forca e sigurisë Kosovës emri ka qenë i vendosur për shkak të situatës politike në cilën jemi gjendë gjatë transformimit të TMK-s në FSK, dhe FSK-ja është simbol i kompromisit, nuk është simbol i konsolidimit 100% të institucioneve të sigurisë. Dhe si rezultat ka dalë që kjo farë formula me 3 anë e mbrojtjes së Kosovës, ku përfshihen marrëdhëniet e mira me fqin, siguria ndërkombëtare e cila është si pjesë e umbrellës së NATO-s dhe konsolidimi i strukturave të sigurisë, bëhet vetëm nëse pjesa jonë përfundohet komplet. Në këtë rast, FSK-ja duhet të më shndruani forcat armatosura, jo të jetë prapë FSK. Që keni edhe eftohur pak më duket. Kërkoj ndjesë. Pa problem. Si do qoftë, kjo ka rezultuar që duhet më u bë ndryshimi kushtetues.
Në rregull, derisa qetësoni, ashtu kështu po komandanti FSK-s general Raman Rama është duke na pritur pra për një lidhje të drejtë për drejtë në këtë emision. Komandant, nëse na dëgjon mirëmbrëma nga Prishtina, ju sot nuk keni qenë në Prishtinë, shumë kush e ka quajtur këtë ditë në fakt ditë historike. Si e keni parë ju dhe ku jeni aktualisht? Fatkeqësisht nuk jam në Prishtinë, jam në një konferencë në Wiesbaden të Gjermanisë, një konferenca e 26 e organizuar nga Ushtria Amerikane për Evropë, ku pjesëmarrës janë 39 shtete, 39 shefat të mbrojtjes, qofshin anëtarët NATO-s, qofshin partnerët e NATO-s, dhe më vjen keq që nuk jam atje, por sido që tjetë është një arritur e madhe, domethënë për vendin, por normalisht edhe për FSK. Nuk fillimisht duhet ju përshëndesit, ju falenderoj juve për thirrjen, por në njëjtën kohë edhe dy panelistë, dhe më vjen mirë që në fillim të procesit për një kohë caktuar kanë qenë të dy, domethënë përfshirë në këtë proces, dhe absolutisht është një ditë e madhe për Kosovën. Si do duket ushtria e Kosovës në emërtimin e saj, pra tashmë të njohur Forcë e Sigurisë së Kosovës, si do duket në terren? Si e parashihni ju? Ushtria e Kosovës do duket sikur gjitha ushtrit vendeve anëtare të NATO-s. Dhe ne kemi punu që nga fillimi, por meritat, dhe më thonë, për këtë proces janë që 20 vite. Dhe duke fillu prej atyre që nuk jenë në mesin e tyre, në mesin tonë, që kanë dhonë gjakun dëshmorët, por edhe të tjerët që kanë qenë gjatë gjithë kësaj periudhe, 20 viteve, dhe që kanë qenë pjesë e strukturat, qoftë në TMK, qoftë në FSK, që për shkaqe ndryshme nuk jenë pjesë e jonja. Ne vetëm jemi me fat që po e finalizojmë një proces që është shumë i rëndësishëm për vendin. Zoti Rama, cilat janë ndryshimet më të mëdha në funksionimin e Forcës së Sigurisë? Pra, kjo forcë do të vazhdojë të quhet Forcë e Sigurisë, por do të avancojë në mandatin e saj. Për mua personalisht po flas, domethënë është më rëndësi edhe emri, por në këtë rast nuk është shumë rëndësi emri. Është më rëndësi që do të ndryshohet domethënë mandati dhe misioni i Forcës së Sigurisë, që ky ka qenë qëllim dhe synimi jon. Prapë është vendim politik, kurdo që është një konsensus politik, domethënë ne nuk kemi asnjë problem, domethënë ndrimi i emrit është një proces shumë i thjeshtë, por që duhet bazuar në Kushtetutën e Republikës Kosovës, që duhet të arrihet një konsensus. Por më rëndësi është që të ndrohet mandati dhe misioni dhe të kryhen detyrat reja. Në bazë përvojës suaj, çfarë periudhe kohore nevojitet prapë për të finalizuar tërë këtë proces të transformimit nga mandati i vjetër, pra që ka aktualisht FSK deri në mandatin e ri përmes këtyre 3 projekteve? Jo, nuk është mandati i vjetër i FSK, sepse këtu kapacitete ne do t'i mbajmë, sepse Kosova ka nevojë për këto kapacitete aktuale që i kemi. Unë po e marr veç shkurt një shembull. Ne kemi edhe 110 fusha të minuara në Republikën e Kosovës. Dhe për të pastruar gjitha ato fusha në bazë të statistikave, analizave dhe kapaciteteve aktuale në nevojitin 8 deri në 10 vjet. E mora këtë shembull pa i diskutuar edhe kapacitete tjera që i kemi, por ne do t'i mbajmë këto kapacitete, do t'i trajnojmë, do t'i pajisim, sepse kemi nevojë për to. Në njëjtën kohë ne kemi filluar para përgatitjet, domethënë për misionin e ardhshëm, që sa do të marrë vetëm hapi i parë, dhe presim që të merret vendimi ose leximi i dytë i ligjeve të Forcës së Sigurisë Kosovës, dhe ne kemi një plan të detajuar që kemi ndërtuar bashkërisht me ekspertë, qofshin ata vendor, por edhe ndërkombëtar, sidomos bashkëpunimin që kemi pas me partnerët tonë strategjik. Dhe ne kemi qenë fillimisht të kujdesshëm në të gjitha aspektet. Kemi zhvilluar skenario, kemi zhvilluar edhe analizat, domethënë gjitha analizat që bën në një shtet normal, dhe kemi dalë si rezultat, domethënë që bazu në këto kapacitete, domethënë edhe bazu në mundësitë dhe aftësitë që i ka Kosova, ne kemi hartuar një plan 10 vjeçar. Mirë po, unë gjithmonë e kam thonë dhe prapë po e them, planet tona janë fleksibile. Domethënë edhe varësisht prej situatës ne do të veprojmë.
Zoti Rama, edhe një pyetje të fundit. Ju, si komandanti i kësaj force, pra pjesë e saj, janë antarë të gjitha komuniteteve që jetojnë në Kosovë, përfshirë dhe të komunitetit serb, përfaqësuesit e të cilëve sot e bojkotuan këtë seancë, u larguan nga seanca dhe gjithashtu qeveria në Serbi e kundërshtoi në fakt atë çka ndodhi sot në Kuvendin e Kosovës. Cili është reagimi juaj si komandant i kësaj force? Unë fillimisht du vetëm të them që e kemi koordinu gjithë procesin, do në të fillu prej presidencës, qeverisë, kryeministrit, në këtë rast parlamentit, komisionit parlamentar, dhe për ne ka qenë shumë rëndësi, do më thonë që të arrijet një konsensus, dhe unë duhet të falenderoj në cilësinë dhe pozicionin ku janë gjitha partitë politike për mbështetjen dhe për krahjen që e kemi marrë. Merita më e madhe dhe merita veçantë është e gjithë vajzave dhe djemve që shërbejnë në forcën e sigurisë Kosovës. Pa përkushtimin e tyre, pa disiplinën e tyre, pa motivimin e tyre, ne nuk do të ishim institucioni më i respektueshëm që 6 vite. Ne do të vazhdojmë dhe jam i sigurt dhe kam thonë dhe e marr me përgjegjësi që ne jemi të gatshëm ta implementojmë planin që kemi ndërtu bashkërisht me partnerët tonë, por edhe me faktorin vendor. Është shumë rëndësi që ne do të jemi transparent me gjithë, qoftë me faktorin vendor, çush kemi qenë, qoftë edhe me ato ndërkombëtar. Kemi pas kampanja të informimit qoftë në kryeqytetet më të mëdha të Evropës, qoftë edhe në Bruksel, qoftë edhe takimi i sodit që në fakt ka ndodhur. Unë kam pas mundësinë me shumë prej shefave të mbrojtjes të njoftoj me procesin dhe unë nuk kam pa asnjë reagim, do të thonë të veçantë, do të thonë prej shefave. Çka është më rëndësi, Forca e Sigurisë Kosovës është multietnike, do të jetë multietnike, do të jetë në shërbim të gjithë qytetarëve, do të jetë për të mirën e vendit, por edhe të regionit. Dhe ne dyert tona janë të hapura për të gjithë qytetarët e Republikës Kosovës pa dallime. Zoti Rama, dhe një pyetje të fundit, në fakt e kam nga kolegu im Enver Bajrami, i cili ma përkujtoi si vlerësoni në fakt disa largime të disa pjesëtarëve të FSK-s, të cilët kanë qenë i kanë takuar komunitetit serb. Mund vjet keq për largimet e tyre për shkak të presioneve që kanë ardhur nga jashtë, që në farë forme nuk është edhe as fair, as morale, por as edhe ligjore të përzihesh në punë të dikujt tjetër. Por ato janë vendime tyre personale dhe ne i kemi respektu për shkak të presioneve që i kanë pas jo vetëm pjesëtarët tonë, por edhe pjesëtarët e familjeve tyre. Kështu që na nuk unë as si problem, do të thonë nuk e kam që ti zaventësojmë ata. Në fakt në zyrën time unë i kam edhe më tepër se 200 aplikacione që komuniteti serb ka shprehur dëshirën dhe gatishmërinë që të jenë pjesë e Forcës së Sigurisë Kosovës, pavarësisht mandatit që do ta ketë, por në bisedime dhe në diskutime me ta nuk e shohim për momentin, do të thonë atë momentin e duhur që ne duhet ta bëjmë regrutimin. Mirë po, me siguri në vitin e ardhshëm do të ketë regrutime të reja dhe prapë e përsëris, dyert tona do të jenë të hapur për gjithë dhe do të jemi në shërbim për të gjithë qytetarët e Kosovës pa dallime. Zoti Raman Rama, ju falenderoj shumë për kohën tuaj dhe për këtë intervistë drejt për drejt nga atje. Faleminderit për thirrjen, përshëndetje për ju dhe për panelin dhe gjithë qytetarët e Republikës Kosovës. Faleminderit shumë. Të nderuar shikues, ishte pra komandanti i Forcës së Sigurisë së Kosovës, general Raman Rama. Do të shala e vazhdojmë me juve. Zoti Rama përmendi në fakt që nuk ka ndryshim të mandatit, por ka disa kompetenca shtesë për FSK-n. A ka mundësi për shikuesit të sqaroni cilat janë ndryshimet kryesore që do të pësoj FSK-ja në fakt? Ndryshimet kryesore që mund të përmendim është mbrojtja e territorit të Republikës Kosovës, të cilën nuk ka qenë më herët mbrojtja e territorit të Republikës Kosovës nga Forca e Sigurisë Kosovës. Kjo është ajo që ndryshon edhe strukturën, ndryshon edhe misionin e Forcës së Sigurisë Kosovës. Me një fjali, në misionin e ri është mbrojtja e territorit të Republikës Kosovës. Që nuk ka qenë deri tash. Që nuk ka qenë deri më tash. Ka qenë deri më tash në shërbim të qytetarëve, të pronës, të institucioneve, po jo mbrojtja e teritorit të Republikës Kosovës gjithashtu është në kompetencë edhe të përfaqësuesve ushtarak të NATO-s në fakt Kosovë Forit këtu. Si keni biseduar, jeni në kontakt me përfaqësuesit e NATO-s ose edhe të KFOR-it në Kosovë lidhje me mandatin që do të ketë KFOR-i tutje pas krijimit të ushtrisë Kosovës ose mandatit shtesë të FSK-s? Po tashti për të plotësuar këtë shpërthyer ose këtë ndryshim FSK-s i vyt ende kohë për të zhvilluar. Tash ku themi ende kohë nuk është vetëm pajisja.
Tash mund të themi që është e përgatitur jashtëzakonisht janë përgatitur edhe personeli në trajnime të ndryshme në vendet evropiane, por i nevojit ende kohë për të marrë këtë detyrë 100%. Duhet edhe KFOR-i të rishiqon tash misionin e vet mas të vitit apo 2 vite, apo më njëherë ndoshta e rishiqojnë misionin e tyre, por prezenca e KFOR-it prapë ose prezenca e NATO-s na nevojitet ende në Kosovë për shkak të rrethonave ose gjendjes sigurisë në Kosovë dhe në rajon. Po ajo që është më rëndësi tash është kjo, atë pjesë të misionit e ka edhe KFOR-i, por në pajtueshmëri ose në bashkëpunim me faktorin ndërkombëtar është fut edhe në FSK, sepse një ditë asnjëherë as KFOR-i nuk e ka thonë që ne përgjithmonë do të jemi këtu për të pasur këtë mision. Edhe më duket i ka ardhur koha që do ta kemi dhe korrespondentin tonë Gjeraqina Tuhina për të na dhënë ndoshta më shumë hollësi rreth qëndrimit të Aleancës Veriatlantike atje. Por derisa Gjeraqina të jetë gati, apo tashmë është gati, më thonë, po, sepse desha të kaloj tek zonja Kabashi, por e vazhdojmë tutje. Gjeraqina, përshëndetje nga Prishtina, na thuaj nëse ka arritur të sigurosh ndonjë reagim nga Brukseli atje ose më saktë nga Aleanca Veriatlantike e NATO-s përkitazi me zhvillimet e sotme në Kosovë ndryshimit të mandatit të FSK-s. Po, festim zyrtarët e NATO-s vazhdojnë të qëndrojnë mbrapa linjës jo identike, por të ngjashme siç kanë thënë edhe vitin e kaluar apo muajve të mëhershëm, dhe ajo është se i takon autoriteteve të Kosovës të vendosin rreth ardhmërisë FSK-s, por se secili ndryshim i mandatit do të shkaktojë që edhe aleatët e NATO-s të rishqyrtojnë përkushtimin e NATO-s ndaj Kosovës apo mandatin e KFOR-it. Mirë, po çfarë është shumë interesant në prononcimet e zyrtarëve të këtushëm në dritë të veprimit të sotëm në parlament është se më nuk përmendet domosdoshmëria që transformimi i FSK-s të bëhet konform amendimentimit kushtetues apo ndryshimeve kushtetuese. Disa herë kam tentuar që të bisedoj me zyrtarët e këtushëm dhe të kërkoj konfirmim nëse ka drejtë ndryshimi i qëndrimit të NATO-s dhe se NATO në një mënyrë tani e pranon faktin se po transformohet FSK-ja, mirë po zyrtarët e këtushëm refuzojnë së paku as zyrtarisht, as jo zyrtarisht ta konfirmojnë këtë gjë, mirë po kjo është e qartë në prononcime sepse kemi deklarata me shkrim, deklarata gojore të ditëve të fundit, ku në asnjë mënyrë nuk përmendet domosdoshmëria e ndryshimeve kushtetuese për ndryshimin e mandatit të FSK-s, ashtu siç është thënë viteve të kaluara, muajve të kaluar, madje njëherë pa të thënë edhe vetë sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg. Gjithsesi, pas asaj çfarë ndodhi sot në Prishtinë, po paralajmërohet se me siguri NATO-ja do të rishqyrtojë mandatin e KFOR-it aty, që është edhe natyrisht veprimi logjikshëm i aleancës, duke pas parasysh mënyrën si ka ardhur KFOR-i aty, vitin kur ka ardhur dhe në çfarë mandati ka ardhur. Mirë po do t'jenë këto besoj hapa të ngadalshëm, jo aq të shpejt, duke pas parasysh se pritet të shihen veprimet konkrete edhe më tutje në Prishtinë. Veç edhe një pyetje, Gjeraqina, ka pasur ndonjë deklaratë ose reagim zyrtar pas ditës së sotme? Jo, zyrtarisht askush nuk është prononcuar, pavarësisht insistimeve të gazetarëve të këtushëm, megjithatë zyrtarët e NATO-s në ato që quhet off the record kanë dhënë linjën zyrtare të NATO-s, e cila ka qenë identike për secilin gazetar i cili kanë tentuar që të kontaktoj selin e NATO-s, e kjo është se autoritetet e Prishtinës i takon autoriteteve të Prishtinës që të vendosin për ardhmërinë e FSK-s dhe se do të ishte mirë që rreth kësaj çështje të konsultohen komunitetet e Kosovës, por edhe aleatët e NATO-s. Gjeraqina Tuhina, faleminderit shumë për këtë paraqitje të drejtë për drejtë për emisionin SHESH. Besa Kabashi, besoj je qetësuar tani me kollin. Po kërkoj ndjes, po kjo ndodh për emisionin live. Jo vetëm në emisionin live, por edhe sezona tani është krejtësisht e zakonshme që të kesh simptomat gripit apo të ftohjes. Nëse mund t'ja dalësh ta vazhdosh këtë mendim tëndin, desha të lidhem kryesisht tek qasja e Brukselit, në fakt, dhe e Aleancës Veriatlantike. Se ki parë, në fakt, e përmendit dhe Gjeraqina këtë ndryshim të qasjes. Deri para pak muajsh, NATO-ja, zyrtarët e NATO-s, por edhe të bashkësisë ndërkombëtare në përgjithësi, kanë insistuar që transformimi i FSK-s bëhet vetëm përmes ndryshimeve kushtetuese, tani kemi një qasje ndryshe. Në fakt, nuk ka ndryshim qasjes,
unë nuk pajtona që ka ndryshim të qasjes, dhe po të regoj pse. Po nuk është lejuar dhe po të regoj pse. Ka pasur një tentativë dhe para disa vitesh. Po të regoj pse, sepse partner strategjik të Republikës Kosovës dhe arsyeja pse këto të themi mas pari e përmendet unifikimin sot. Natyrisht që ka unifikim se është një prej projekteve më të dashura të shtetit tonë, edhe as nuk guxon mendoj me tingëllu kritik i kësaj çështje për mënyrën që ka ndodhur, jo që ka ndodhur, po për mënyrën që ka ndodhur, ty u frigu që po duken jo patriot. Por që ato, domethënë, kanë votu pas një mendim të dytë. Nuk po them që nuk o dashur me ndodhur natyrisht që e kemi prit me vite të tëra, mirë po prap nuk ndryshon fakti se kjo ndoshta nuk ka mënyra më e mirë për me ardhi të rezultati. Kur të ndërtosh një shtet, rezultati nuk është i vetëm gjë që ka rëndësi, edhe procesi që arrin atje. Dhe ne në Kosovë duhet me pas se transformimi i FSK-s si pjesë e një projekti madhor, domethënë të konsolidimit strukturës së sigurisë në Kosovë, ku përfshihen edhe emergjenca civile, dhe shëndetësia, dhe arsimi, edhe gjësimi është shumë i vogël. Çfarë roli luan kjo në kontekstin e sigurisë njerëzore, sepse ne si shtet, nëse flasim si shtet, obligimin ton primar e kemi ndaj qytetarit, me ngrit nivelin e mirëqenies së qytetarit. Dhe për momentin qytetari jonë ka një gjendje shumë jashtëzakonisht të vështirë, dhe në këtë rast duhet të popëj këtij konteksti. Kështu që te transformimi i FSK-s me dal, ka rëndësi shumë procesi, kanë rëndësi procedurat, kostoja financiare ka jashtëzakonisht rëndësi, implikimet ndërkombëtare, pyetjen që ma bone, komunikimi strategjik dhe mënyra qysh zbatohet komunikimi strategjik. Komunikimi strategjik zbatohet para se më ndodh, jo mas se të ndodh. Qasja ndaj minoriteteve ndodh para se më ndodh një akt i tillë, jo mas se të ndodh, sepse ideja është që sa më shumë me pas përkras procesit. Është të vërtetë që na s'kemi mujtësi si shtet me mbet peng i Serbisë, por njëkohësisht partner ndërkombëtar, domethënë kemi qit para aktit krym. Shtetet Bashkuara të Amerikës ende mbajnë linje zyrtare që... Kush ka qitë para aktit krym? Kosova, në fakt, apo përfaqësuesit e serbëve të Kosovës? Jo, ne kemi qitë para aktit krym në aspektin... Sepse dhe me pakun e Tisarit ka qenë një afat i caktuar 5 vjetë nëse s'gaboj, që dhe më pas ndodhë transformimi. Jo, ka qenë për kapacitetet e plota operacionale, nuk ka qenë veç për transformimin. Po që të nisë, faza e procesit të transformimit. Ne kemi bërë rishikimin, dhe në fakt askush prej 2014 nuk e ka ndalu asnjë kryeministri me draftu strategjinë e re kombëtare, ku thuhet që vizioni kryeministit është me kriju ushtrinë, domethënë forcat armatosura, me çrast veç kishin filluar mu ndërtu kapacitetet, dhe kur të ndodh transformimi kapacitetet nuk kishe pas as prej asaj dite me nis prej nivelit 0, që FSK në fakt edhe nuk ja ka nis për nivelit 0, kanë bërë punë gjatë këtyre viteve, po kanë vrarë një limit ku s'kan mundë të kalu. Strategjia kombëtare nuk ka ndodhur ende, është në draftim më sipër diku, po nuk ka ndodhur ende. Strategjia mbrojtjes nuk ka ndodhur ende, ose nëse ka ndodhur ja kemi nis ka bishti. M'fal, po mas pari duhet strategjia kombëtare më ndodh. Mandej strategjia mbrojtjes, mandej transformimi. Dhe neve, në një farë mënyrë kam na shkaktu tash, unë më shumë jam interesuar me sot me diskutu çka tash. Okej, kjo ka ndodhur, po çka tash? Zgjidhja ideale ka qenë në ndryshim kushtetues, se ti prap e ki pranuar një kompromis. Me çështë zgjedhje ti ki pranuar prap me bëni kompromis në rajon që të gjitha janë ushtri, ndërsa ti ki quajtun forcat e sigurisë Kosovës. Okej, po i ndron mandati, atëherë ku është problemi të emri? Emri, simbolika e emrit është jashtëzakonisht e madhe, sepse e potencon problemin që e ki brenda shtetit, problemin me minoritete, që aty është kyçe. Dhe na, domethënë, kur s'po mujmë të kalu 5 zgjedhjem, planin B. Ka dhe ushtrit e tjera në botë, shtetet që nuk kanë emërtimin po se kanë kontekstin e sigurisë tonë, ka Izraeli, forcat e mbrojtjes, mirë, po ata prej fillimit e kanë kriju, nuk e kanë bërë kompromis politik. Të na forcat e sigurisë kanë qenë kompromis politik. Dhe ideja ka qenë që me ndal kompromisin politik dhe më konstelacioni i sigurisë në Kosovë më kompletu, tamam si shteti pa mvorën, pa interferenca, që atë moment që ki pranu këto ka një interferencë, domethënë apet duhet me ndodhë diçka në të ardhmen. Këto duhet me pranu së është realiteti, për që atë arsye edhe NATO si partnerion strategjik, edhe SHESH kanë mendu që idealja ka qenë me kushtetuese. Tjetra është, okej, nëse s'mundet me ndodhë me kushtetuesen, çka kemi mujtë me bo? Kemi mujtë me shpenzu të gjitha opcionet, ku edhe kur ishe ullë, të gjitha opcionet e outreach, apo domethënë PR-it, e strategjisë e komunikimit, që kur tullish për të tavolinës me NATO apo me SHBA-t, me thonë që me të vërtetë kemi shpenzuar të gjitha opcionet. E kemi diskutuar jo rrallë herë çështjen e të kaluarës, vetë thatë çka tash, flasim çka tash tutje. Dhe çka tash ka mund mbrengos sot është që për shembull, a është mendu për kostën financiare, sepse ne dim që një kostë financiare
është kriju kisha pas dëshirë me pa qenë sot këto ministri. Ka qenë i ftuar pandem fillim. Kjo shumë jo korrekte. Nështë edhe Zoti Shala këtu pasi që është... Po mirë, Zoti Shala është këtu, po nuk është përgjegjës për ministrin. Kryeministri ka deklaruar në fakt që ka buxhet mjaftueshëm për këtë çështje. Fatkeqësisht janë të bazu në buxhetin që është para pa në vitin 2014. Haxhia mundet me njëherë me reagu nëse ka ndryshuar diçka, po informatat më të fundit janë që s'ka ndryshuar. 5 milion ekstra për buxhet çdo vit dhe kjo ka qenë për 5 vite, do me thonë për kornizën afat mesme shpenzimeve. Atëherë o planifiku 2014-2019, që i ka ro 5 vite, e mas asaj, prej 2024-ës, që i beke mas 10 vitet, kur të mërim kapacitetet plota operacionale si forcat armatosura, është kërku që me pas një buxhet për 64 milion brenda vitit. Po kjo ka qenë, kemi qartë, vetëm për kapacitetet primare, dhe më thonë kapacitetet operacionale të forcave të armatosura të Republikës Kosovës. Dhe aty nuk është përfshi rritja graduale numrit pensionumve, cilët e kanë me përqinje 40 plus 10 plus 5 plus në varësisht për sa vite kanë shërby në forca, dhe më thonë në FSK. Dhe nëse mirë të dhaja parasysh, kosto është jashtëzakonisht e madhe. Dhe ne tash, për shkak se mi vonu me transformim, ne jemi një stad ku kemi këtë çështjen e veteranëve, ku kemi politika tjera sociale, ku kemi skema tjera që përdojmë me financu. Dhe unë e kom përshtypjen që sipas informatave më të fundit, nuk është rikostu asgjë dhe nuk është marrë parasysh gjithashtu inflacioni. Dhe më thonë, tregu ka ndryshu shumë, inflacioni në 2014 ka qenë ndryshe, tash është 2018. Po, për këto çështje që ngrite, do të flasë Zoti Shala, përpos që jeni kryetari i komisionit Zoti Shala, partia juaj, jeni pra pjesë e partisë dhe si rjedhoj pjesë e koalicionit qeverisës aktual, do të na jepni këtë përgjigje. Cila është kostoja financiare për këto ndryshime sa i përket mandatit FSK-s dhe a ekziston ky buxhet? Tash ku foli Besa për atë pjesën buxhetore, ka qenë viti 2014. Nga viti 2014, sot është 2018, është qenë 4 vite. Një pjesë e infrastrukturës është e përfunduar. Nga aja që është planifikuar në atë kohë, disa poligone, disa kazerma janë përfunduar. Një pjesë e shkollimit, sepse atëherë është dalë një kosto për përgatitjen e personelit, që nuk është kosto e vogël. Edhe një pjesë të personelit është përgatitur, që mund të merr aja kosto me radhë. Tash cilë është fazë ku jemi sot, ne sot kemi kompletu pjesën ligjore. Ende s'është kompletu 100%, por merrna 3-4 javë edhe kjo pjesa e mbetur në leximin 2 do të ketë fillon pjesa e parë e planit. Në pjesën e parë të planit janë tash mas dëshimeve ligjore komplet rregullore, udhëzimet, doktrina fillon të ndryshohet. Pjesa e armatimit të FSK-s për shembull, janë mjetet ose janë planifikuar mjetet e nevojshme për armatimin e FSK-s, tani e thatë dhe më parë e përmendet që FSK do të ketë mandat edhe për ruajtjen e territorit vendit. Po tash nuk do të thotë që sot ndryshoj pjesa ligjore dhe sot do të jetë njësitë e përgatitura. Po, është planifikuar buxheti, kjo është pyetja. A është planifikuar buxheti për vitet derisa të kemi një mandat që po kërkojmë për FSK? Është një plan që e ka prezantuar Ministria e Forcës së Sigurisë të Kosovës, një plan 10 vjeçar. Në fazën e parë kryesisht ka të bëjmë me pjesën e doktrinave, komplet rregullore ligje, përgatitja e personelit, përgatitja e strukturës, sepse struktura, kjo është, gati është më e rëndësishme se pjesa e pajisjeve. Pjesa, moment që ti përgatit njësin, e përgatit personelin, pajisjet blehen. Në çdo vit, nga pak, edhe arritet edhe të aja pjesa që po asistentit të armatimi rëndë për mbrojtjen e territorit, sepse tash edhe këfori, edhe në qofse e rëshiqen, këfori misionin e vetë, nuk do të thotë që nesër ai e rëshiqen edhe tërhiqet edhe të në mbetën barë nevaja. Kur pa përgatit Forca Sigurisë Kosovës, tjetë e zoja për mbrojtjen e territorit Kosovës, dhe të konkurron karshi partnerëve në sigurinë kolektive, edhe këfori nuk zbesoj që Kur jemi tek çështja e armatimit, në fakt, pasi që po flasim për këtë temë, sa është e definuar kjo çështje? Çfarë lloj armësh lejohen ose do të ketë ushtria e Kosovës? Tashti në ligj nuk e kufizon, sipas nevojave të Forcës së Sigurisë Kosovës dhe Kosovës, Republikës Kosovës. Nuk e kufizon as armatim të lehtë apo tron apo çfarë do të ketë. Po është vetëm shkruan aty sipas nevojave. Në moment që është sipas nevojave në ligj, atëherë varet prej situatës sigurisë që mund na krijohet në Kosovë dhe mbas nevojave. Po, Besa, pate me qëto është diçka. Një asaj përket mbrojtjes,
Kosova kur s'ka me mujtë me mbrojt veten prej armiqve potencial, mënyrëve tanake, sepse sot kërcënimet dhe rreziqet nivel global kanë eskalu qatë shumë sa për qatë arsye ekzistojnë edhe umbrellat të sigurisë sikur se NATO. Kur projektu Forca Armatose e Republikës Kosovës është mendu me qenë një forcë e cila e zhvillon një kapacitet nish dhe ndihmon misione të huaja me kapacitetin e vet, që është armatosur lehtë, jo rënd. Domethënë, nuk mund na më krahasu me ushtritë e mëdha të botës. Ideja është që mbrojtja e Kosovës mu bë me një kapacitet primar ushtarak, me marrëdhënie të mira me fqinj, partneritet me edhe me antarësim me EU dhe NATO. Tash, çka ka ndodhur këtu? Këtu kriju tash një vakum, sepse deri të rishikon NATO, natyrisht që KFOR-i nuk e lëshon Kosovën mirë, po deri të rishikon mirë një amulli. NATO ka me rishiku misionin Kosovë, sepse ti ki thonë që tash na e mbrojmë territorin dhe i ke qitë ata para një akti ku ata duhet për një me rimendu çfarë misioni ka me pas KFOR-i. Idealja kish me qenë që neve me na hek prej departamentit të operacioneve në NATO me na qitë të planet, sepse ne nuk jemi mo teatër aktiv i konfliktit, ne jemi në zhvillim e sipër, dhe që ajo ka qenë edhe ideja dhe projektimi që na me kalu në departamentin tjetër. Sa i përket armatimit edhe që ka ndodhur përpara, në fakt, vitet e vetë fundit, FSK-s nuk ju ka dhonë ka 5 milion ekstra, qysh është planifiku. Dhe në fakt, FSK-ja s'ka pas të drejt me ngrit kapacitetet me trajnu apo me pajis, askënd për shembull prej brigadës reagimit shpejt, e cila misionin ka krye po të lidh me misionin e ri të FSK-s. Kështu që, sa i përket misionit të ri të FSK-s, s'ka guxu me ndodh asgjë. Kanë mujtë me përgatit doktrinat, e di që kanë punu në aspektin e paketës ligjore, trajnimeve, ku kanë mujtë, po jo për mision të ri, se s'kanë qenë të lejuar. Dhe tash po filloj me vonesë, domethënë. Gjithashtu, çysh mundet mu aprovu, pyetja jam është, një projekt ligj kaq madhor, me rëndësi kaq të madhe për neve, edhe në aspektin moral edhe të identitetit si kosovar, po edhe në aspektin e nevojave të sigurisë, pa u bë kostim i ligjit. Kostim momental i ligjit. Ne si qytetar duhet me ditë sakt sa na kushton me implementu tash, jo me projektimet e vitit 2014. Dhe tash duhet natyrisht me krahasu me prioritetet e tjera. Nuk po themi që forcat armatose janë prioritet. Mirë, po tash kemi të bëjmë gjithashtu, për shembull, menaxhimi i emergjencave ka zero kapacitete, dhe nëse na ndodh një emergjencë civile, domethënë katastrofat natyrore në rritje e sipër, na s'kemi kapacitete fare. Kemi emergjenca tjera që janë shëndetësore, kemi mungesë terme dhe vakut, domethënë evakuimit ajror, kemi mangësi në sektorin sigurisë. Dhe për këtë arsye duhet projekti mu kostu menjëherë edhe me kuptu. Okej, sa na merr tash, na merr prapë vetë që kemi mendu, a na merr më gjatë, a na merr më shkurt. Edhe duhet urgjentisht me u kriju një strategji komunikimit dhe strategji e bashkëpunimit diplomatik me NATO-n dhe me shtetet e Kuintit, urgjentisht, shumë për ofër, që me u siguru për hapat e ardhshëm. Për ndryshe nuk guxojmë me leju që po dojmë diçka sepse dëshirojmë shumë, po ndodhet tash çka. Nuk kemi të përgatitur çka ndodh prapa. Kështu na ka ndodhur me pavarësinë, fatkeqësisht. E qartë. Do të kalojmë në një pjesë tjetër. Sot në Prishtinë pra gjithandej kishte entuziazëm dhe festë në për plot vende, në fakt për kalimin e këtyre ligjeve në Kuvendin e Kosovës dhe unitetin e gjithë spektrit politik në vend, por në shtetin tonë Qi, në Serbi, në shtetin Qi, në fakt të shtetit tonë, në Serbi kishte reagime dhe kritika të ashpra nga politikanët atje. Ndjekim një raport përgatitur nga korrespondentja jon Ana Mari Repić dhe rikthehen në studio për t'i komentuar ata. Beogradi zyrtar vlerëson që akti i Prishtinës lidhur me ushtrin është një anshëm dhe se e rrezikon sigurinë në rajon. Presidenti serb ka deklaruar që Serbia do të bëjë gjithçka që është e mundur që të ndalon krijimin e ushtrisë së Kosovës dhe ka paralajmëruar se në rast krijimit të ushtrisë, Serbia do të marrë edhe vendime, detaje tjera nuk ka dhënë. Ai ka thënë që lidhur me çështjen e ushtrisë kanë qëndrime të kundërta me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por siç tha, pa Shtetet e Bashkuara nuk ka zgjidhje e problemeve në rajon. Vučići prap ka përmendur çështjen e Kosovës duke thënë që në asnjë mënyrë Serbia nuk do ta njohë pavarësinë e Kosovës, por duhet punuar për të gjetur një zgjidhje kompromisi.
Ka reaguar edhe drejtori i zyrës për Kosovë, Marko Gjurić, duke thënë që pas vendimit të Prishtinës do të ketë pasojat për stabilitet në rajon. Ai tha që Beogradi i zyrtar pret që bashkësia ndërkombëtare të reagon ashpër dhe të parandalon, siç tha, militarizimin e rajonit. Por Serbia do të vazhdon të mbron interesat të veta në gjithë territorin dhe do të mbron drejtat dhe siguri për të gjithë qytetar, ka deklaruar Marko Gjurić. Zoti Shala, vazhdoj me juve. Presidenti Serb, Aleksandar Vučić, ndër të tjera ka thënë që krijimi i ushtrisë Kosovës e destabilizon rajonin ose cënon sigurinë në rajon. Si i përgjigjeni? Po nuk është hera e parë që thot zoti Vučić këtë tonë, ose shteti serb se krijimi i ushtrisë rrezikon rajonin. Kjo nuk është e vërtetë, se rrezikon rajonin sepse forcat serbe afron siguri për rajonin. Edhe ka afruar çdo herë ndihmë të gjitha vendeve veçanë Shqipërisë e Maqedonisë, çdo herë kur ndodhin vështrimet, e kanë dëshmuar forcat serbe se kjo forcë afron siguri ose mbështetje të qytetarëve, jo vetëm për Kosovën, por gjithë rajonin. Po ajo që ka thënë Vučić, ajo ka thënë sepse don të arsyeton ose të bën politikë para qytetarëve të vet, por qytetarët serb të cilët jetojnë këtu e shohin ndryshe nga politikanët siç po e quajnë ata këtë. Për këtë nuk duhet të shqetësohem, ne duhet të shqetësohem tash si ta zhvillojmë më shpejt. Kjo është me rëndësi. Po, nuk po shqetësohemi, po përmendëm më parë çështjen e ndryshimit të statusit FSK-s përmes ndryshimeve kushtetuese dhe kjo nuk u mundsua pikërisht për shkak të ndikimit serb që ka në listën serbe, të cilët sot e bojkotuan dhe e lëshuan sallën. Ne e kemi prit një reagim ose një mos pajtim të listës serbe. Ata thanë që ne nuk do të gjuajmë gaz lotjellës, sikur që ka bërë opozita në të kaluarën. Pjesë e këtyre aksioneve keni qenë dhe vetë. Nuk kanë pasur edhe ma tepër se si të kundërshtohet ajo që e bën sot e largun, sepse edhe ata duhet të arsyetojnë para qytetarëve vetë se ne mundum ta ndalim, po ajo heci. A nuk e paci një pajtim në heshtje në fakt? Po ne tash bashkëpunojmë me deputetët që janë në Kuvendin e Republikës Kosovë, dhe bashkëpunojmë shumë me organizatat që udhëhiqen nga komuniteti serb, po nuk e kanë të njëjtin mendim para publikut se çka thonë. Po ne duhet të mendojmë edhe fakturën ndërkombëtar, edhe ne vendohet e dim se çka mendojnë qytetarët ynë. Ne nuk duhet të thoni që po bën për konsum të brendshëm. Ata nuk e bën konsumin e brendshëm që nesër para në zgjedhje apo para qytetarëve vetëm u mundum ta ndalim, po nuk u ndal sepse ishte opsioni B. Dhe në atë kohë ka bërë rishqimi i sektorit të sigurisë nga mekanizmat që kanë qenë organizata dirë nga amerikanët, është parapo edhe opsioni B. Opsioni A, sepse opsioni A me ndryshime kushtetuese ne kemi ditë se me ardhen e listës serbe është shumë vështirë. Këta kanë kuptuar fakturën ndërkombëtar në moment që kanë reaguar në atë kohë kur e sjellli presidenti Thaçi ndryshimet ligjore në Parlamentin e Kosovës, kanë një reagim jashtëzakonisht i madh ndërkombëtar, për arsye se nuk i keni shtirë gjitha mundësitë, nuk keni komunikuar me komunitetin sa duhet për asaj kohës deri më sot. Forca Servisë Kosovës ka hapë konkurs, ka marrë 30 serb nga komuniteti serb gjatë një vjeçarit, ka bën kontakte me komunitetin serb jashtëzakonisht mirë, kanë lobuar edhe në gjitha vendet e NATO-s dhe partnerët e saj në vend, edhe mendojnë që koha erë që edhe ata patën se qëndrimi i listës serbe ose qëndrimi i Beogradit, po du me thonë Beogradi, po qëndrimi i listës serbe, se po më duket se shumë po japim fuqi Beogradit ndaj Kosovës. Qëndrimi i listës serbe nuk ka ndryshuar edhe vazhdohet me listë sepse nuk. Presidenti i Serbisë Vučić ditë më parë ka thënë edhe se ushtria e Kosovës, pra në rast se do të formohej sipas tij, nuk do të mund të lëvizte në veri të shtetit tonë. A konsideroni edhe këtë deklaratë konsum të brendshëm presidentit të Serbisë? A do të mundet FSK-ja të shtrihet edhe në pjesën veriore të vendit? Tash ne në rishqimin e sektorit sigurisë, në kuadër të rishqimit kanë qenë edhe ku do të vendosen edhe bazat. Sepse nuk është bërë rishqim, ai rishqim është bërë një detale është studiuar. Tash një kazemë ne e kemi në Mitrovic, e cila mund të shërben, edhe është një batalion. Mitrovic në jugore apo veriore? Për mua është një Mitrovic. Jo, janë dy zyrtarisht. Në këtë Mitrovicë kënejna është një batalion i reagimit shpejt, i cili mund të ambulon edhe pjesën
veriore të Kosovës në Mitrovicë. A është paraparë në një bazë në pjesën veriore të Kosovës, në fakt? Ja, nuk flasim për Mitrovicën e Veriut dhe komunat e tjera atje. Në atë kohë nuk është parapo, sepse ky batalion e mbulon sa dush atë pjesën e Mitrovicës. Në moment që është mbrojtja e territorit të Republikës Kosovës, nuk kupton që forcat sigurisë Kosovës, kurdo që të ka nevojë në vërshime apo në ndonjë zonë për reagim të shpejt, aja do të jetë aty, sepse vetë do ta kërkojnë. Do të jenë koha që do të pajtohen edhe forcat sigurisë Kosovës do të veprojnë në të territorin e Republikës Kosovës, sepse këtë e ka edhe në listë ashtë, mbrojtjen e territorit të Republikës Kosovës. Nuk kemi çka shqetësohem, nuk kemi edhe pse se i shoh gjithë gazetarët, a do të shkojnë forcat sigurisë në Veri. Po forcat sigurisë ka pas pjesëtarë në Veri, kanë ardhur, kanë punuar në këtë pjesë nëna dhe mbrëmje kanë shkuar në Veri. Ata shumë shpejt do të kthehen nëna. A kanë funksionuar në Veriu në vend, në fakt? Jo vetëm që kanë qenë pjesëtarë, por kanë pasur reagime ose aksione në veri të vendit. Po deri tash nuk kanë kërkuar ndihmën e forcës së Kosovës, po tash besojnë se tash kanë filluar institucionet tona të funksionojnë në atë pjesë të Kosovës, dhe besoj që do të kërkojnë përderisa është edhe policia, edhe doganiat, edhe gjyqësia, besoj që edhe forcës së Kosovës në heshtje do të mjeditë shumë shpejt ta shohim në atë pjesë. Faleminderit, jemi drejt fundit. Zonja Kabashi Ramaj, do të ta keni rastin fakt për ta mbyllur këtë emision. Gjithsesi dua dhe mendimin tuaj për çastjen e qeverisë së Beogradit, por edhe të listës serbe brenda institucioneve të Kosovës. Në fakt, nuk ka kurrfarë arsye reale për frikë ndaj forcave të armatosura në një vend të vogël si Kosova. Është absurde për çdo kënd që përdor logjikën e shnosh, sidomos për Serbinë që e ka natyrisht ushtrinë më të madhe sepse është vend më i madh. Kosova ka për qëllim me u integru në EU, në Bashkimin Evropian dhe me qenë partner, edhe pse shteti vogël, me qenë partner konstruktiv, me ndihmu me aq sa ka kapacitet edhe në rajon edhe jashtë vendet. Edhe në fakt, forcat e ardhme të armatosura të Kosovës, po momentalet, edhe pse s'po quhen të tilla, një prej kapaciteteve nish kanë me pas search and rescue, kërkim shpëtimin. Dhe qendra e ekselencës është para po më ndërtu në Kosovë për krejt rajonin. Ne jemi vende shumë të vogla në rajon që të gjitha kapacitetet mi pas në një shtet. Dhe në fakt, Kosova ka marrë shumë iniciativë shpesh që me kriju një formul ku i ndihmojnë një tjetrit me kapacitete. Edhe Serbisë në të ardhmen nëse rrim në një marrëdhënie të tillë. Kështu që kjo është absurde, po ndikohet shumë prej nacionalizmit në Serbi edhe geopolitikës. Serbia është kalu një lojë kogja interesante sa i përket geopolitikës, midis Rusisë dhe perëndimit, dhe tash edhe influencën e ka shtrinë nëpërmjet Rusisë shumë shpesh. Kjo është edhe temë shumë e madhe mu diskutu një debat veçantë. Jemi krejt në fund, në fakt, 1 minutë, 2 minuta dhe do ta mbyllim. Në fakt, kisha dashur vetëm me thonë që sa i përket rishikimit, rishikimi, një korrigjim të lehtë nuk është bo prej dirit, diri është kapacitetet amerikane që i kanë asistu institucioneve të vendore, por rishikimi është një prej projekteve më të mëdha në Kosovë që janë bërë prej shërbësve civil oficerëve tonë, çka është me rëndësi me potencu gjithashtu që sa i përket qasjes minoriteteve, Ministria FSK-s dhe FSK-ja janë ekzekutues politikave, po ata kjo përgjithësi i met kryeministrisë, sepse ka pas të bëjë me krejt sektorin e sigurisë dhe jo veç FSK-n, ndërsa sa i përket listës serbe, fatkeqësisht ne kemi mrinë në një situatë ku lista serbe është komplet fatkeqësisht është në kontroll të Beogradit dhe një farë lloj marionete. E sa i përket forcave të sigurisë, në këtë rast forcave të armatosura, që une po kam dëshirë më referua ashtu në fakt, 5.000 rezervist dhe 3.000 aktiv që kanë me qenë, është para po që me pas edhe gardë kombëtare, dhe garda kombëtare ka me pas 5 regjimente rajonale, cilat kanë me qenë në 5 rajonet ndryshme të Kosovës, dhe natyrisht ideja është se garda kombëtare funksionon prej njerëzve që janë civil, që kanë profesione ndryshme dhe të mundesh me qenë darë në gardë kombëtare, që në raste emergjente, dhe më thoni ki uniformen edhe me njerë aktivizosh. Ideja ka qenë që mos me lëviz forca dhe mos me kushtu shumë me lëviz prej qendrës në Prishtinë me shku në Pejë me ndihmu në Mitrovic, po kur të kemi raste emergjente, me njerë mu aktivizu edhe forca aktive, po edhe forca rezerva aty në vend. E kjo e përfshin krejt Kosovën, krejt teritorin e Kosovës dhe jo veç ekskluzivisht njëve pa veriun. Faleminderit shumë zonja Kabashi Ramaj për prezencën tuaj në këtë studio, zoti Haxhi Shala, ju falenderoj shumë për kohën tuaj. Faleminderit. Të nderuar shikues, biseduam pra gjatë këtyre minutave me zotin Shala dhe zonjën Kabashi Ramaj, e tham në fillim që të ftuar dhe të konfirmuar për këtë emision kanë qenë dhe ministri i FSK-s zoti Rustem Berisha, i cili për arsye të panjohura nuk u lajmërua fare dhe nuk erdhi në emision, dhe si rrjedhoi dhe deputeti vetëvendosjes zoti Recep Selimi u largua
Kosova, pasi që tha që nuk dëshiron të hyjë në këtë emision nëse s'është aty edhe ministri i FSK-s. Kaq për këtë emision të drejt për drejt, mirupafshim javën tjetër.